Për të folur më shumë lidhur me atë që po ndodh sot, me arsimin e lartë, paksimin e numrit të studentëve, sa janë ata të aftë që pas studimeve të gjejnë një vend pune, apo synimi është që me të marrë diplomën të largohen jashtë vendit. Kam në studio zotin Mateos Pausht, ekspert për ekonominë, dekan i Fakultetit Ekonomik në Universitetin Barleti. Mirëseerdhe Mateo. Faleminderit për ftesën. Çfarë po ndodh, ka nisur sot shkolla për studentët? Pse kemi kaq pak? Kemi kaq pak sepse ka 3-4 faktorë. Së pari është faktori demografik, kemi më pak lindje. Dhe studentët që sot janë 18 vjeç, kanë lindur 18 vite më para dhe 18 vite më parë ishim, pra kemi kaluar vitin 2000, jemi në 2005, 2006, 2007, pra është një fat kohor ku ka filluar rënja e lindjeve e para. E dyta, mos harojmë, dhe kjo sidomos në shkollat e rrethëve të Shqipërisë po ndodh, sidomos në përfshatra, ose në shkollat e mesme të bashkuara, kemi sidomos çunat nga moshë 16 dhe në 18 vjeç që lënë masivisht arsimit për të ikur jashtë shtetit. Për të provuar fatin e tyre në Britaninë e Madhe ose në vendet e tjera. Dhe ka raste tipike ose emblematike ku vetë kam patur rastin të vizitoj ato shkolla për arsye pune, në rrethet e Shqipërisë, duke filluar nga ai i Bulqizës, i Borrelit, dhe duke vijuar me Gramsci e kështu me radhë, ku shkollat në 5 ose 6 vite e kanë 1/4 ose 1/5 të maturantëve që kanë pas patur. Pra do të thotë një rënje me 78% të numrit të maturantëve dhe një besim i madh që shkolla nuk më duhet, sepse janë edhe këtu modelet e këqija që kemi, pra ata që sot kanë sukses nuk e kanë arritur me anë të shkollës ose me anë të përgatitjes profesionale, themi kështu. Pra janë disa elemente që lidhen me njëra tjetrën. Dhe por rezultati përfundimtar është që kemi më pak se 20,000 studentë që sot ulen nesër do të ulen në aulat e universiteteve. Në raport me 10 vjeçar më parë kemi një rënje me 50%. Dhe është shumë shqetësuese, besoj. Unë kisha renditur disa nga pasojat në ekonomi, po në afat gjatë, pastaj pasojat bëhen edhe më shqetësuese. I gjithë shteti shqiptar, e gjithë Shqipëria nuk mbahet dot në këmbë këtë tendencë, sepse mundet kemi pasojat e para që është vështirësia për të gjetur burime njerëzore nga anë e tregut të punës, siç ka filluar prej vitesh tashmë tjetë. Kemi problemin e dytë që ka lidhje me çështjen e krijimit të familjeve të reja, sepse natyrisht nëse kemë më pak të rinj do kesh më pak familje të reja. Problemi i tretë, siç e thatë pak më parë, duke marrë parasysh tregun e qirave, edhe ata që kanë dëshirë kanë më të vështirë ta fillojnë jetën në Shqipëri. Dhe vjen pastaj me çështjet e tjera që kanë lidhje me mungesën e shërbimeve në zonat e tëra të Shqipërisë ose me mungesën e alternativave. Për të arritur tek fundi, tek gjëja që më pak e presim, më pak njerëz në punë, do të thënë një skem pensione e falimentuar. Unë arrita më një në fund, por kjo gjë do të thotë që mungesa e të rinjve është një element negativ dhe për shtresën e mesme dhe sidomos për moshën e tretë sot, të cilët do kenë sa më shumë kalojnë vitet, më pak mundësi për të patur një të ardhur sa më dinjitoze. Është një problem serioz me të cilët qeveria shqiptare duhet merret shumë seriozisht. A mund të ndalet sepse nuk është vetëm faktori brendshëm. Pra fakti që të rinjt nuk kanë interes për arsimin apo duan të largohen, është jemi përballë edhe një qëndrimi dhe politikë agresive që na vjen nga vendet e zhvilluara, të cilat gjithashtu përballen me plakjen e popullsisë së tyre. Pas pandemisë dihet rritja ekonomike pasi ti pëson me një rënje dhe ringritja është e pashmangshme, kjo kërkon më shumë fuqi punëtore dhe nga marrim nga vendet të cilat janë më pak të zhvilluara dhe i ofrojnë mundësi më të mira. Kjo që po ndodh, këtë gjë ne nuk e ndalojmë dot. As njerëzit largohen. Atëherë, ka formula në këtë kushte? Çështja është kjo që ekonomia shqiptare ose mënyra se si ajo rritet është ekskluzive. Pra duhet të them, nëse ju keni një aktivitet ose një punë, mund të rrisni numrin e personave që merrni në punë, por normalisht në mënyrë fillestare dhe preferenciale rrisni të ardhurat vetjake. Dhe ndoshta në një moment të dytë mundet me një dikë. Dhe kjo ndodh në gjitha vendet që kanë patur një varfëri të madhe dhe kanë një rritje ekonomike fillestare i cili, nëse nuk merren masat caktuara, ngelet rritje ekonomike por nuk shndërrohet në zhvillim të gjithë shoqërisë. Dhe problemi kryesor që ka Shqipëria sot, ashtu si vendet e Amerikës Latine, është që nuk arrin dot të krijojë një stres të mesme. Dhe stresi i mesme është ajo që bën në mënyrë të tillë që fëmijët të kenë mundësi të rriten në Shqipëri, të kenë një arsimim të mirë dhe të gjenë një alternativë pune në Shqipëri. Dhe si pasoj, ose kemi raste ku rinia e lë fare shkollën dhe i dedikohet rrugëve të tjera do njerë të jashtëligjshme, dhe kjo është një problem i madh për realitetin shqiptar që nuk po e themi aq sa duhet,
Dhe elementi dytë është emigrimi drejt për drejt dhe kërkesa alternativave të tjera. Kështu që është një problem i madh dhe ka lidhje në fakt që nga le të themi kështu përkujdesia fillestare për bërjen e fëmijëve tek çështja e mbështetjes së studentëve që kanë merit, pam pak përpara që vetëm 7% të studentëve plotësojnë nga konviktet ekzistues, do duhet të kishim 3 deri në 4 fish konvikte, pra për të mbajtur 25% të studentëve. Ulim kostot për ata cilët duan vinë, por s'kanë mundësinë një merita, në raport dhe me rezultatet e shkollave të mesme. Pra natyrisht, sepse kush duhet të ketë të drejtë të shkojë në konvikte? Ata që kanë not më të lartë, mesatare më të lartë. Dhe në këtë sens, pra duke krijuar një sens meritokracie që në shkollë, që në bankat e shkollës, dhe duke vijuar kështu me çiftet e reja, sidomos për sa i përket ndërtimeve që të jenë low cost ose që të jenë sa më popullore, sepse në Tiranë kemi parë që po ndodh e kundërta. Mateo, sa është integrale lidhja ndërmjet universitetit dhe tregut të punës, me qëllim që dikush i cili do të ndjekë universitetin, do të mos emigroj, e di që bën sakrificën dhe pas 4 vitesh apo 3 vite bachelor edhe master në qoftë do e gjen vetën në tregun e punës. Sot, studentët që kanë vullnet dhe merit dhe i qëndrojnë angazhimit të tyre nuk kanë problem për të gjetur punë. Më lejoni. Punëtoze, nuk kupton. Po, po, punëtoze në raport me që mund të jetoj. Në raport me diplomën e tyre. Pra, gjejnë punë në fushë, në fushën ku ata punojnë. Tani, mos të harrojmë një gjë, që natyrisht, si që kemi mësuar të gjithë, rroga, pagat e para janë të kufizuara, janë të vogla. Dhe kështu kanë qenë për gjithë dhe në vimësi, dhe në Shqipëri, po dhe i ashtetit. Garantia drama, sot në Shqipëri ka më shumë hapësira se kur më parë, në raport me njerëzit që duan të punojnë dhe me rinin që do të punojnë. Natyrisht, çfarë i kërkohet rinis, është që të jenë sa më të përgatitur, të mësojnë sa më shumë dhe të jenë sa më aplikativ. Pra, me duar në le të themi kështu në balt kur i thon për të parë se si bëhet gjëja me të vërtetë. Sa i kanë duart në balt, Mateo. Dhe këtu fillojnë problemet e tjera. Dhe janë probleme kulturore që kanë prindrit një herë, sepse duan që fëmia mos të lodhet shumë, nuk duan që të punoj dhe nuk është gjë e keqe të punosh si student, ka ndodhur edhe mua. Edhe unë e kam bërë. Jo, edhe unë kam punuar me student. Pra, dhe siç e shikon jemi që ndoshe mirë. Dhe nga krau tjetër, pra po kjo është edhe besueshmëria tek sistemi, ja, tek pjesa e sistemit punës, ti ti je si investim. Nëse ne fillojmë të mos kemi besim te sistemi, te universitetet tona, te shkollat tona të mesme, te shkollat profesionale, te tregu punës, çfarë ndodh? Ndodh që 18 vjeçari fillon të nuk mëson. Pra që këtu, nga kjo të kure, nga kjo mosbesim, do të që studenti nuk mëson. Pra nëse do të bënim të kundërtën, edhe si kur tregu të kishte gjitha këto probleme që thamë, dhe nuk i ka të gjitha, prap studenti do ishte shumë i përgatitur dhe shumë më gati për një treg pune. Pra në raport edhe me çfarë kërkon Shqipëria dhe në raport me bizneset shqiptare. Nga ana tjetër mos të pretendojmë dhe një gjë tjetër, mos të pretendojmë që të gjithë banim mes Tiranës, sepse domethënë ka edhe një çështje tjetër. Tirana është në rritje, por edhe studentët që do vinë, ata që fillojnë punë nga e para dhe janë 25 vjeç, natyrisht që nuk mundet të kenë një situatë të ngjashme me njerëzit që kanë 20 vjet në punë. Ata cilët sot ulën auditore apo do të ulën nesër për procesi rregullt, vinë realisht një pjesë për ta përfunduar arsimin dhe për të qëndruar këtu, apo është ajo që shumë nga ekspertët e ekonomisë mua më kanë treguar që vinë me idenë që konvertohet diploma, çfarë më ndodh nëse dua të ikë jashtë, pra vinë me këtë logjikë? Absolutisht po, por ky nuk është një limit dhe nuk është një problem në vetvete. Sipari është shumica? Më lejoni, sipari, çfarë duhet është që në mentalitetin e tyre ta shikojnë botën dhe jo Shqipërinë në vetvete, por të gjithë botën si një mundësi për ta. Sepse bota është gjithnjë më e vogël. Nga ana tjetër, të vlerësojnë dhe të përgatiten pikërisht për një sfidë globale, jo thjesht brenda vendit, sepse konkurent për ta nuk janë vetëm ai i Shkodrës me atë të Vlorës, por është edhe ai që banon sot në Bangladesh, ashtu siç është ai që banon në Kinë, ashtu siç është ai që banon në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse në fund fundit sa më të integruar atë janë tregjet edhe ato të punës, ashtu do jetë dhe konkurenca. Kështu që shumë mirë bëjnë që mendojnë për ta bërë universitetin në Shqipëri, por edhe pse jo për të transferuar jashtë shtetit, edhe për ndonjë kurs, edhe për ndonjë studim, edhe për çfarë lloj gjë tjetër jashtë shtetit. Shqetësimi është mos ikje sepse atë investimin e bën këtu. Ja ka arritur asaj ditët që të një diplomë. Dakor, pra, por
për te kësaj, në qofë se zjedhin që të bëjnë një shkollë këtu për të larguar, atër e parë më në makro, vetëm në këndështrimin e një universiteti, është një kapital i cili është investuar të këta njerës, qofë nga familja, qofë nga universiteti, qofë nga sistemin tërësi, dhe duke ju dhe një konvikt, për shumë, atyre që janë fëmijë, dhe ti nuk i ke më si një fuqi punëtore potenciale. Pra, për këtë arsye në shumë shtete të botës, për këtë arsye në shumë shtete të botës, ka një kontrat i quhet lock-in kyçe. Dhe këto kontrata... Këtë këtu, që e pura i fermierve. Atere, varet, nëse ju doni të përfitoni nga një bursë, nëse doni të përfitoni nga ndimat e shtetit shqiptar, ose nga investimi ti, atere, pse jo? Nëse jeni të disponueshëm të bëni këtë gjë, do të ishte një shansë dhe një mundësi mirë, ama nga krau tjetër, nëse keni rezultatet caktuara, institucionet publike janë ato që duhet ju garantojnë një vend pune, sepse detyrisht në Shqipëri, dhe mos të kesh punë, nuk shkon. Kështu që njëra nga të dyja. Ka një paradoks të madh. Ka vende pune bosh në shtet, dhe për këtë arsye u bë dhe rritja pagave për të tërhequr. Ka vende pune bosh në privat, dëmuar në këtë studio tuaj se të gjithë përfaqësuesit, të gjitha industrive e ngrenë si çështje kryesore. Nga ana tjetër kemi papunësi. Kemi një nivel shumë klar të asaj që quhet papunësi që vijon në vite, po. Pra që nuk kam besim fare të tregu i punës, pra duket sikur kemi punë, kemi nevoj për punë, por nuk duam të punojmë, çfarë ndodh realisht? Ku çalon problemi që gjitha këto element mund të bëhen bashkë për të zgjidhur dhe duket sikur nuk është vetëm paga, le të themi asin në mëng që mund zgjidhë gjithçka. Absolutisht po. Shqipëria ka probleme sistemike, por këto probleme sistemike nuk mundet të zgjidhen te 18 vjeçarët sot. Tani çështja është po, ata nesër do të jenë 23 shumë shpejt. Absolutisht po, por problemet e sistemit të Shqipërisë që kemi një shekull e saj që i kemi është e vështirë që të zgjidhim. Problemi numër 1 është që të jetë e njëjta gjë, sikur të banosh në fshat ose në një qytet. Nëse në Itali sot kjo gjë zgjidhet, sepse janë të gjitha shërbimet, në Shqipëri është ende vështirë. Dhe natyrisht gjë e para që bëhet është që rinja do ikin nga qytetet e vogla dhe nga fshatrat dhe po ikën se për mos të ka ikur. Por edhe duke folur në raport me qytetet shqiptare jemi në një situatë ku mos harrojmë një gjë që ne kemi pak vite që jemi futur realisht në tregjet ndërkombëtare. Nuk është një gjë e keqe që një pjesë të rinis ta shikoj vetën jashtë shtetit, por ashtu se siç mundet ta mendoj ikjen, mundet dhe duhet të mendoj dhe rikthimin. Pra, Shqipëria është në një situatë ku nuk mundet të pengoj që shqiptarët të ikin, por se bëjnë dot, duhet të provoj të jetë konkuruese për shqiptarët dhe për të tjerët që ata të kthehen ose të vinë. Dhe një pyetje të fundit. Sa janë të orientuar studentët nga tregu i punës, në momentin që zgjedhin degën, sepse në po të shohim statistikat, na i mundson edhe regjia, grafiku numër 5, po të shohim dega e teknologjisë e informacionit, që është sot baza e 5 profesioneve më të paguar në botë sipas klasifikimit të Forbes për 2024, është teknologjia. Ndërkohë që ne vetëm 7.7% të studentëve, të totalit studentëve të regjistruar i kemi në teknologji, pjesën tjetër kemi degët tradicionalisht besushme dhe të preferuara, juridik, ekonomi, inxhinjeri. Si shpjegohet, sa orientuar apo dëgjojnë ende fta, fërmit, miqt? Mos harrojmë një gjë, që është e vërtet që çfarë shkon në modë, ose cila është tendenca e viteve, është ajo e IT-së, por ka dy elemente, një, duhet jemi të mirë në matematikë, se për ndryshe nuk mbarim dot diploma IT-e, që të na blej. Ja ku i kemi. Dhe si që dim matematika nuk është lënda me thjeshtë. Po të gjithë janë, brezi i ri është dhe teknologjinë e kanë të tyre, dhe kjo vlenë të kësojë dhe është masive. Por mos harrojmë një gjë, e kanë si përdorues, jo si ndërtues, pra një gjë është të përdorësh teknologjinë, një gjë tjetër është po, e kuptojnë të vartën, e kuptojnë më shumë. Kështu që nuk është gjë dytësore. Dhe elementi tjetër, mos harrojmë që ende sot, pra kemi një situatë në të cilën le të themi ecet sipas preferencave personale se sa në raport me në krahasim me raport me kërkesat e tregut të punës, edhe sepse jemi në një vend ku akoma shqiptarët në të gjitha ato që janë treguesi ndërkombëtar, se sa marrin vesh nga ekonomia, është vendi i dytë nga fundi në Europë pas Moldavisë ose përpara Moldavisë. Gjë që do të thotë që nëse ti si i përgatitur për tregun dhe për ekonomin, edhe arsyetimin që ti bën për një zgjedhje, nuk është ai, okay, ku ka të ardhmë nga pikpamja e punës, ose ku janë të ardhurat. Por janë preferencat të tjera, prirje e kështu me radhë. Kështu që, dhe ti është përgatitur në sensin e ekonomik të fjales, do të thotë edhe të bësh një arsyetim të orientuar drejt të ardhurave, ku të kërkosh të lidhësh më shumë ato që janë prirjet e tua me çfarë kërkon tregu. Dhe jo të gjithë bëjnë këtë arsyetim.
Më shumë dëgjojnë mamin, babin, të afërmin, shokun, shoqen. Çfarë, kush është problemi? Tashmë unë po shikoj është që ndryshe nga shtetet e tjera ku prindrit pavarësisht nga situata e tyre ekonomike kërkojnë që fëmijët e tyre të jenë sa më të emancipuar dhe të kërkojnë ta bëjnë sa më autonome jetën e tyre. Në Shqipëri sa më shumë të ardhurat kanë prindrit, aq më le të themi kështu pa energji, i mësojnë fëmijët, aq më shumë i thonë shketi mos u shqetëso sepse jam unë. Pra nuk është kjo mënyra e durë. I mësojnë menaxher të biznesit që nesër të jenë drejtues i ri kompanisë së prindërve. Pra nuk është imagjinueshme sot që një student që ka prindër që janë një situatë mirë ekonomike, nuk them të pasur, po të mirë ekonomike të bëj kamarierin. Ndërkohë që është një gjë shumë e mirë për të bërë, për të kuptuar nga pikpamja ekonomike, psikologjinë e njerëzve, kulturën e punës, preferencat dhe marketingun. Pra, po e bëj drejt për drejtë në lidhje me ekonominë. Pra, dua të them që është një eksperiencë jete që duhet bërë, por që për mënyrën se si ne i kemi të ndërtuar ato paragjykimet tona, e bëjmë më të vështirë, jo më të thjeshtë jetën të rinjve. Matheus Pau, të falenderoj që isha në A2 Business. Faleminderit juve.